Infrastruktura në lagjen 13 plazh lë shumë për të dëshiruar. Ku do të shëtisësh në rrugët e saj është e pamundur të mos përballesh me gropa, kanale të hapura dhe balt. Nga bashkia e qytetit të Durrësit është pajisur çdo rrugic me nga një emër, por në të vërtetë ajo vetëm këtë emër mbart si të tillë, pasi rrugë me pamje që po ndiqni nuk është. Shirat e ditëve të fundit dhe mungesa e kanalizimeve kanë bërë që çdo pjesë rruge të jetë bllokuar nga ujë. Mes Durrësit rrish kështu, nuk është gjënaf. Apo jo. Krijohet gjithnjë kjo gjendje kështu për mbytje në këtë rrugë sa herë që bie shi? Mo po kështu rri deri sa thad mo fare toka, kështu është, liqen është. Liqen është gjithmonë. Me gropa, me ujë, ka vështësi. Problemi kemi sa të duash. Kë ujë të verë, di me këshurin. Era banjo është. Gjithë shkarkojnë këto komshi këtu, ujtën e banjës e shkarkojnë këtu. Ujtë e shio këtu, edhe do në hajtë gjithë verës, miskonjat. Kemi 15 vjetë këtu në këtë lagje, kjo lagje kështë është. Këtu nuk është vu dorë në herë kur. Kjo është gjithmonë kështu dhe më e bukura se sa herë vinë zgjedhjet, vinë këta që do të kandidojnë, premtojnë dhe zbojnë asgjë. Situata po e njëjtë. Kjo lagje është më e preferuar nga turistët gjatë sezonit të verës, por si mund të pretendojnë për zhvillim të turizmit, kur pamjet që na ofrohen nga zona e plazhit janë këto.